shkruan në italisht, i ambienton romanet e saj në Shqipëri dhe sot konsiderohet si zëri diasporës. Bëhet fjalë për shkrimtaren e njohur Anilda Ibrahimi, e cila rikthehet në Shqipëri për të vrojtuar nga afër atë që ka ndodhur me shqiptarët e larguar para 30 vitesh në samitin e dytë të diasporës. Anilda Ibrahimi, në një intervistë ekskluzive për Report TV, na rrëfen se pse ka vendosur që të shkruaj vetëm libra. Është e nevojshme për mua në këtë moment që të shkelja dhe njerë këtë vënd, këtë atëze, dhe të shikoja ç'ishte bërë, ta shikoja me sy të tjerë dhe rasti që mu paraqit, rasti i samitit, mu duk shumë i rëndësishëm për të parë edhe ata, si puna ime që janë larguar pas viteve 90. E kaluara vazhdon që ta gërryej, prandaj nuk ndalet se shkruar e histori shqiptare, në të cilat ka edhe elemente autobiografike. Autobiografike ka, sepse në romanin e parë, Rosso Como Una Sposa është një roman shumë koral, një roman që tregon tre gjenerata të grave shqiptare dhe unë jam bazuar mbi të gjitha mbi gjyshet tona, ato gjyshet, domethënë aq të dashura që mundoheshin të na jepnin një transmetim të një kulture femërore që ishte trashëguar brez pas brezi. Ndonë se nuk ka shkruar asnjë material në Shqip, ajo na argumenton se përse kjo është e pamundur. Është sikur në trurin tim ka dy ndarje. Gjua italiane është ajo që i përket letërsisë dhe çdo gjë që është e lidhur me letërsinë, ajo bota letrare vjen vetëm në italisht dhe shqipja u përket afekteve. Në katër romanet e saj peshën kryesore e zë bota femërore. Ka marr shumë dashuri Valeria, un ka marr vlera që edhe sot më ka ndihmuar që të jem gruaja dhe nëna që jam. Dhe shpeshherë ndihem si në borxh me këtë gjenerat grash pa zë. Ndërsa për protestat që po ndodhin në Shqipëri, në mediat italiane u botua një artikull ku e krahasojnë Shqipërinë me atë të viteve 97. Anilda Ibrahimi na tregon se pse reagoi. Sepse ishte një moment që unë përjetova atë llatarinë e viteve 90-97, ato imazhet e asaj turmës, ishte diçka barbarike, diçka që nuk reprezenton. Po them vetëm që nuk është ajo rruga e vazhdimësisë apo rruga drejt Evropës, nuk është ajo formë proteste. Librat e shkruar në italisht dhe të përkthyer në disa gjuhë të tjera nga Anilda Ibrahimi janë Ne kuqe si nusja, Dashuria dhe rreckat e kohës, Nuk është ëmbëlsi dhe Emri yt është një premtim. Ndërsa pritet që së shpejti të botohet edhe libri i saj i ri.